Fjala për zonjën Spiropale. Por kush të mori me qera sot? Se kanë filluar të marrin me qera tani. Nga njëri të tjetri. Nga pronar absolut i veseve të pushtetit edhe të politikës për të mbajtur pushtet tani e kthyer në një dyfaqgji me qera nga njëri të tjetri dhe të hedhin edhe ndonjë kock. Këte janë dhe i gardit në mënyrë të përzgjedhur për të marrë me njërin e me tjetrin. Por, doktor, unë ta kuptoj edhe moshën, ta kuptoj edhe halin, edhe është krejtësisht e pa imagjinueshme që një gjysh i cili duhet të ishte në shtëpi i mbyllur me turp sot, del në foltoren e kuvendit, edhe përmend jo Freudin, por problemet e ti të rënda, se sigurisht je i tkurur, je i mpakur, je i pa mundur dhe nga këto biseda do bësh në foltoren e kuvendit doktor, se të tjera ti nuk mund të bësh. Dhe me që fole për të varfrit e Shqipëris, ti që paguesh nga pasanikët më të mdhenjë të Shqipëris, doktor, ti që vë gjoba këtej dhe andej, ti që sulmon ata që nuk të japin ty, as favore, as ka në dorë për të të dhënë pune, as ka në dorë për të të dhënë favore, ti që bën opozitën tënde të mjerë dhe selektive, duke u paguar nga pasanikët paratet të cilve, i pastron ytbir, ca me punë e ca me ndere, e ca me portale, e ca me televizione, e të tjerë, ku ti vazhdon sot të mbijetosh i mirë, unë për ty kam vetëm dy fjalë. Më vjen keq për katandisjen tënde, ta them shumë seriozisht, sepse ti ke qenë kryeministër i këtij vendi dhe president i këtij vendi, dhe nga kryeministër snajperist në katë të dytë, je kthyer në një snajper me qera. Sali, keqardhje për ty, po gjithmonë e më keq do bëhesh. Dhe ata që të përdorin në oborin tënd, edhe në gardhin, për rreth, do të lën ashtu si që je, ish veshur nga çdo moral dhe plot vese, plot dështim, si që ke dëshmuar në gjitha këto zgjedhje që të kanë ndjekur. Ke hupur Sali, kaloje poshtë kockën e Shkodrës, e di që të kam betur në fyt, por nuk kemi që të bëjmë dhe nuk ka kockë, nuk ka ujë që të japin për të mbjetuar, që të mund të ta kaloj poshtë atë kockë. Selam, Sali, edhe të pafshim këtu më shumë se ti je dëshmia më e gjallë se si nuk duhet jetë një burrë shteti, dhe tu japësh leksione dhe vajzave dhe djemve, jo vetëm vajzave si që këtu, se si është një monument i gjallë i turpit që mos t'i afrohen kur. Faleminderit. Zoti Baçi, po.